Vjen puna, më krahason me Artan Kolën, pse? Se e ka bo Stenaldo. Stenaldo më ka krahasu me Juelën, me Artanin. Mali nuk e shoh veten, po. Mali me të njëjtin mendim tha ti je Artan Kola. Tash prej teje nuk e pres qët krahasim, se të paktën ti mu më njeh. E pres prej dikujt që s'më njeh brenda këtyne shpisë, më thonë ti Artan Kola. Nejse, e bani këto, tani ma bani tha, unë kur me një moment të lojës e përmena e thash, nëse më vjen mu një avantazh, për me zgjedh dikan, unë shkoj MRS, Miri Rogert Selin, bro, ti ka dalë, çfarë avantazhe ti? Unë jam prej ditës 100 këtu, ti je 50, s'munësh. Që kjo cinizmin që e ka kallzu, mu më ka lëndu se prej një shoku ti nuk e pret. Shoku do të më ta thonë, o ishalla të vjen bro, ishalla të banë që kjo. Mali nuk është fare ashtu si që njeh ti dhe as mos e prit. Pas asaj njeri, ti e kon i pari që më ke akuzu pse s'i kom mbledh unë votat e liderit për herë të parë që u konkurova për lider. Ta them zyll? Po. Që kam? Kam shku i kom lyp krejt votat, edhe Nikol më ka thonë të votoj, Mali më ka thonë s'të votoj se Stenaldo s'ja jep gjithë, nuk të votoj. Okej, në rregull e mirëkuptoj, as nuk e kum lut, as hiç.